Muzeu jonë në Lëvizje, si e Tiranën e më afërt në kohë, me foto dhe dokumenta autentike të mësuara nga arkivi shtetit. E shqiptarëve që është Tirana dhe Prishtina, janë bashkë në Prishtinë. Gjithë kjo udhëtimi është një vizitë brenda shtëpisë. Unioni i bashkive shqiptare është formuar për atë qëllim, që të gjitha komunat që jemi ta thellojmë bashkëpunimin mes komunave tona shqiptare. Ne dhe jemi duke i shtuar çdo ditë qytetet. Kjo është lista jonë 7. Ama jemi zotuar që do vazhdojmë deri ku të na kërkojnë. Do të vazhdojmë edhe në Malci, edhe në komunat tjera. Krizat nuk kalojnë vetëm, gjithmonë ka nevojë për njëri tjetrin. Nëse jemi bashkë, gjithmonë ja dalim me sukses. E janë në shpinë tënde, ne jemi në Çajir, jemi në shpinë tënde. Jemi në këtë sofër Tiranës që e kemi bërë këtu, po në fakt është sofra e gjithë shqiptarëve.